USAID ka mbajtur prezentim në gostivar me përfaqësues komunal, shkollat filore dhe të mesme të cilat tani janë të kyqura në projektin e USAID për integrim dhe në arsim, i cili ka për qëllim të kryoj bas të mirë për investim në të ardhme në fëmijeve dhe të rinjve, që do të ndimoj atyre të mësojnë se si të jetojnë bashkërisht në shëqëri multietnike dhe të bëjnë qytetarë të përgjeqëm që kontribojnë për zhvillimin e shëqëri se integruar multikulturore. Ne Bosha Mësoski nga Usajt Macedoni, tha se qëllimi i projektit është që të ndimoj dhe të mësoj generatave të reja, rethërëndësis, benefiteve dhe përparsive që siel të jetuarit në bashkësi multikulturore. Целта на проектот е да се зголеми свесноста, разбирањето и меѓутоа не само тоа, туку и примената на активности од аспект на подобрување на меѓуетничката интеграција во образовниот систем во Република Македонија, која што е тема и те како битна не само за учениците, меѓутоа и за иднината на, на државата. Ја тоа школа е цила ка апликуар на манир вулнетаре дека фитуар на проекти е уште школа е ме економике на гостивар. Drejtoresha e shkollës vlerëson lark të projekt duke potencuar mundësin që e projekti për shumë gjëra të përbashta me karakter multietnik dhe multikulturor. Uqishtë të funkcirirat golem brujna sekci, ги има околу десетина секции во кои што се вклучени околу 170 ученици. Секциите се мултиетнички во кои има ученици македонци, албанци и турци, а исто така и менторите кои што ги водат овие секции се во мултиетнички состав македонец, албанец и турчин. До сега активностите течат одлично, сите задачи дадени од носителот на проектот се реализирани, очекуваме до крајот на 2015 година овој проект во целост да биде реализиран, значи две години како работиме на овој проект, и се очекуваме на крајот од 2015 година да го добиеме грантот кој изнесува 30.000 долари во кој ние наменски ќе ги насочиме за потребите на нашето училиште. Takimit të njashme përveç Gostivari do të organizone dhe në Kavadarts, Koçan dhe Prilep. Pjesmarësit do të informone dhe për konceptin për integrim dhe retnik në arsim dhe do të fitoj një uri se si të kiqë aktivitetet e projektit. Në këtë fase, cilë është e treta, do përfshien 20 komunat të reja dhe 183 shkollat të mesme dhe filore në Republikën e Macedonisë.